Kemi të një njësim si more, zgjidhja e sistemit të dy ekuacioneve lineare me dy të panjora, me anë të determinantave, gjithsesi rregulla e Kramerit. Le të jetë dhënë sistemi i dy ekuacioneve lineare me dy të panjora, a1x plus b1y barras me c1, dhe ekuacione i dytë a2x plus b2y barras me c2. Ja, pra, ky është sistemi për i dy ekuacionesh lineare me dy të panjumërat x dhe y. Tani, gjejmë determinantën e sistemit e cila përbëhet nga koeficientët pranë të panjumërave x dhe y. Dhe më tonë, kemi shtyllën e parë e cila përbëhet nga koeficientët pranë të panjumërës x, a1 dhe a2, pra, kjo është shtylla që ka të bëj me koeficientët pranë të panjohurës x, dhe këtu kemi shtyllën e përbër nga koeficientët pranë të panjohurës y. Të më thamë, kjo është shtylla e koeficientëve pranë të panjohurës y. Dhe, si që dim, regula për njësimin e determinantës së rendit të dytë është a1b2, pra a1 herë b2, minus a2 herë b1, pra a2 b1. Gjejmë tani determinantën dx, e cila fitohet nga determinanta d, ashtu që shtylla e parë, pra shtylla që ka të bëj me të panjohurën x, gjithsesi e koeficienteve pranë të panjohurës x, zëvendësohet me shtyllën e koeficienteve të lirë c1 dhe c2. Pra, tani, kjo shtylla e parë, zëvendësohet tani me shtyllën e koeficienteve të lirë, pra kemi c1, c2, shtylla e dytë tani nuk preket, kemi b1, b2, barras, c1, b2, minus c2, b1. Tani do të gjejmë dy y, e cila fitohet nga determinanta d, ashtu që tani shtylla e dytë zëvendësohet me shtyllën e koeficienteve të lirë. Dhe më tonë shtylla e parë tani nuk preket të dëja, kemi a1, a2, e shtylla e dytë, pra është zëvendësuar tani me c1, c2, e kjo është e barabart me a1, c2, minus a2 c1. Pra edhe njëherë, d fitohet nga koeficientët pranë të panjohurave, ja shtylla a1 a2 këtu dhe shtylla b1 b2. Më pastaj, dx si fitohet determinanta që i përket të panjohurës x, fitohet ashtu që shtylla e parë të d-ja zëvendësohet me shtyllën e koeficienteve të lirë c1 c2. Ja, në vend të kësaj shtylle, tani kemi c1 c2, b1 b2 ka mbetur e pandyshuar. Si fitohet dy y? Dy y fitohet ashtu që shtylla e dytë të d-ja tani, pra gjithnjë i referohemi d-s, shtylla e dytë e d-s zëvendësohet me shtyllën e koeficienteve të lirë c1 c2. Pra, shtylla b1 b2 tani është zëvendësuar me c1 c2. Dhe tani përfundimisht do gjejmë x dhe y si pas regullës e Kramerit, kemi x barras me dx thyje për d. Pra, me këtë formulë, gjejmë të panjohurën x dhe kemi tani y barras me dy y thyje për d. Me këtë formulë, gjejmë të panjohurën y. Pra, si pas regullës e Kramerit, duhet të gjejmë fillimisht determinantën d, pastaj dx, dy y, dhe në fund, x është dx thyje për d, dhe y është dy y thyje për d. Për në fund, duhet të cekur rastet, nëse determinanta d është 0, dhe
së paku njëra nga këto determinanta, pra dx ose dy, merë vlerën të ndryshme nga 0, atër sistemi është i pamundshëm. Dhe më thënë, nuk e ka asnjë zgjidhje, gjithsisht bashkësia zgjidhjeve të sistemit në këtë rast është bashkësi boshe. Rasti dytë, nëse të gjitha determinantat, pra d, dx dhe dy, marrin vlerën 0, atëherë sistemi mund të jetë i pacaktuar ose i pamundshëm. Krejt këto në kuadrët të ushtrimeve që kanë të bëjnë me sistemet e ekuacioneve linare.